do të vim në dy njerëz shumë të thjeshtë, po aq të thjeshtë janë ata sa që gjithë Shqipëria i ka zili. Nasi dhe Naqja! Po Naqje! A dha, ikë njeri ju për të mbytur i kthehet me ndja prapë, dha. Naqje! Shqiptore, luftë e madhe të bitë. Që do të arakte? Ku i erë të hangër të veri se më rangë kam duke të kërkuarë? Dhe shkumbin erë dhe ere? Qa ka kjo që për thjetë, dha? O shoko, qa kjo, dha? Hajde shpi më përpër të këtë kamo, hajde shpi të shpi, se në ranë kamët. A ka po që t'ikë është e ka për të mbytur të që i kamore? Ikë. Ure, Naqje, Naqje. Pirtë pirtë se lirojsh, papa. Ure, jenë Naqja apo jore? Jo, dhe, si jam Naqja, ase njofë Naqja, në asë njeri s'njofë, mare vesho bëja. Si Naqja t'je? I në ratë është e ka për të mbytur të. Sa i në gjakare. Dhe me thënë, si Naqja t'je? Pak dhe u q Dhe me thënë ti këtheu që i këshë. O Naqje! Ha! Ha! Shikojnë që jeti! Hajde kërë... Po dha, dha, jam unë dha, po zdo jem me dha, zdo jem me. Sire? U mendojnë që kam qërë Naqje, po s'jam e Naqje dha. Nuk do jem me, mos një dit, unë do bitem, do ike, unë në ndetë. Ore, qa kese në lodhe me këte historie? Qa kame? Qa t'ka bërë jeta që ke marinatër e vla? Qa m'ka bërë e Qatë ka bërë? Shikon lajme ti, asë shikon lajme të ngërderje. Shë prap me lajme. Ke blerë televizor 155-ën edhe skellin. Shikon njërë lajme të ngërderje. Prap me lajme ti e të ngërderje. Kush jave këto lajme tjera, amani? Mos vini më lajme rëtë keqen. Vini një këng, një vale, prap një këng. Beni një gjerë, dhe. Mos shikon lajme të vla, hajtë e ti kim shpjet, keqe vloj. O nast, do të them një seks kret. Seks qare? Seks kret, dhe. Qa është kjo, lajme këshu me sekse? Po, po, lajme me sekse, lajme me lufte, vla. Qare, vla? Lufte, vla. Lufte? Po, vla. Kurën e, prapër? Po, plasit lufte, vla. Se që ka ndodhër? Ka marrë vesh që unë si jam Naqja edhe ti si jam Naqji. Nasi, drejsh të mojë. E që do me dhejnë që se skrivi? Që do me dhejnë ti e gega, unë jam Toska, vla, si e ti Nasi e unë si jam Naqja, vla. Kurën e? Edhe pëmpir topte, vla. Kush e thare? Pëmpir topte. Pëmpir topte? E? Kush është që televizor i ri? Po, po, të ri, është presidenti Tiranës, e vla. Tiranës madhe? Jo, vla, Tiranës e re, këtu. Qare, e me ka bërë lafe që... Presidenti Tiranës e re ka bërë lafe me presidentin e Shkodrës. Shkodrës e re? Jo, vla, Shkodrës e madhe, e vla. Qare? Po, re, që... Që me plema? Me plema, që dhe, vla, që i ka thënë ti e qupe gegës? Ajo i ka thënë, unë jam besa mi gjenit, nuk jam qupe gegës? Që mi gjenë, ajo ndërmarja? Po, po, mbesa ndërmarja, sa adi mendja, adi, adi, adi. Po, ku shë, vla, a më e ke pra ta nga fisi nënës time tje? Ku nënës tënde? Nënës time. Që shëpse gegje nga nëna tje? Ta shi, tamam, tamam, se di që janë, po di që ka folë gjune nënës. Po, gjune nënës edhe nëna jote gjune nënës time ka folë. Kurërë? Festua ti, do nga hy ka ne veta më hutë, ta kotë zinë me njerë tjetëri. Qare? Po që edhe fosë tje, janë zënë ata me njerë tjetëri? Ka vajtur edi drama, ka hyrë brenda, i ka thënë pushonje, i kanë hyrë edhe atit bambe, bambe, bambe. E zeza! Po që e zeza, unë përse me shberë qameti, ka dalë edi drama, ka mara gjitë qamilkë, e ka futur brenda parlamentët. I kanë hyrë edhe gjitë qamilkë në drua ta ati. Qare? Qa të teme, dha, qa të teme. Ka rraur dhe gjatë gjitë qamilinë? Jo, po të të sanien. Po që gjatë gjitë qamilë, dha, ha gjitë qamilë, dha. Ere se tha se kështë i rraur gjatë gjitë qamilinë. Ha gjitë qamilë, dha. Kusë është ha gjitë qamilinë? Ha gjitë qamilë të është parlament, dha, i që te. Të këshu e dhe. Jore. Po, dhe, që thua ti. Kure, re. Në gjyqamirë ka tje brenda e rame e gjyqamirë, në shqit dozje me shakishat, këtu të ne në mizë e qëtë do përplasen. Po, zoti, ma, thua, po, po, po. Që dhe fosti? Po, po, të zjen ata, ne të në hanë. Në nëpse kohë duhet të pyte mune, do në futi në luft e dhe. Mua në ty në? Në luft e mua në ty e dhe. Po, të në hanë në kone lirë Me ne, skruhe ndatë ata, po hajtë. Po, skruhe, si shef gjithë atë tuti. Qa bëri? Për të mbytur kanë ardhe e këta, që që ku tonë, ditë. Ja, lori, në që po me thuare, në që... Në fuqë në luftë, vjenë se tiri, aty të zote, nasi nuk është nasi, pa është gega, bjeri, ti bje. Po, si kur mos duat luftoj, unë që a thotë? Po, zdo ti po duan ata, la, kushtë pjerë ty e mua, la. Do në jepin të dyve nga një hut në dorë, atje ti nga ana tjetër i lumit. Unë ana këtej edhe bambe bumbe, kush të mbytet i pari. Unë pa mbytem vetë me mirë. A marë e sa në aran kockat le rehat nga 97-a, brap lufte. Po lufte, dha, lufti, lufti. Në bajmë do të, pas taj unë jam dhe i brisht. Qa jetje? I brisht.
Ky gjë, me qa prishtet e, qa thore? Prishto me thënë këshu që jeti nga jo anë e lumit, unë jam nga anë këte. E ne të dy bëjmë luft, të plasi luft, a njësë që më fosë. Ja, Allah, qa për... Se ka duat të mbytëm unë, Allah. Jo, këshu si që thua ti, për të mbytur është. Të mbytëm, po s'ma mbanë, Allah, që... A që s'ma mbanë? O, ti nuk mbytë është dhëtë. Se? Ti zinat. Që dhe anje? A ke po, Allah? Zinat. Që zinat, po që do nëti nërë, unë futem atje në lumët edhe me lumët. Po së të merë dhe të lumi, po së ditë e nëtë, Allah. Që thonjë? Po që edhe nëtë dëmë sojnë, nëne? A, po të merë e që lumi rëmbyrë gjërë. Që thonjë? Pasaj dërë shkumbini erë dhe tje... Ku së të merë shkumbini? Shkumbini ka nda Shqipëri në mes, nuk po me merë ka mua. Që lo fosti, Allah? Por e së të merë, po se më të gjë mua i dikim në fshatë, Nuk të hipje, dhe të hidhem. E, po hidhesh të mera, i hipe këtu, do vesh një fa, do besh qikru këm, do marrësh vjosën pasaj. Vjosa do të cjeli fshatë, shkot mundim. Qa dhe foste? E, pra ndaj themun, ajt ikim fshatë, mbytu atje, po deshe se mund këtë arë dhe ujnë është. Ku të mbytëm fshatën? Të depozit e lasë pipëthin. Jo, ajo ka gjapa, dhe, ajo që pisa. Ajde me vane që këti. Qa dhe foste?